Ne kemi folur të gjithë bashkët pesë. Po i kërkojmë Presidentit të Republikës që të rastrujezë. Ftesat i bën Presidenti i Republikës. Mënyrën e organizimit të kësaj trujeze ka Presidenti i Republikës. Unë nuk mendoj që ne përcaktojmë kush është kryetari i Partisë Socialiste. Ne kemi qëndrim raport me kryeministrin. Nuk besoj që kurzojmë se kush është kryetari i Partisë Demokratike, i Partisë Unitare, i Partisë Agrare. Përfaqësuesit e forcave politike, pozitë dhe opozitë duhet ulen së bashku për gjetur një zgjidhje. Ky është pozicioni që ne kemi. Dhe besoj, ky është dhe qëndrim i të gjithë njerëzve të arsyeshëm, përfshi zotin Pasha apo përfaqësues të tjerë edhe brenda mazhoratës. Nëse opozita së bashku me zotin Pasha ka një kërkesë, hym në zgjedhje nëse ka lënë një qeveri tranzitore për të përgatitur zgjedhje të ndershme. Nëse Rama pranon të të parën, thjesht sigurt ti, ja të garantoj unë që ulet Pasha në Ramë. Padyshim do të punoj këtë parë. Një sqarojmë një gjë. Ne në zgjedhje nuk futemi, jo për gjitha këto gjëra, sepse është djega e fatit. U mbyll kjo punë. Marrë kjo punë. Ne kena firmuar një marrëveshje me PD-n që ne në zgjedhje nuk marrë. Kemi firmuar një marrëveshje me PD-n që ne nuk e duam zotin Rama kryeministër. Edhe kjo punë u mbyll. Kto janë tezat e mbyllja politike që na kanë puq prej kohësh me Partinë Demokratike. Në më thëmë, janë djekë mandatet, janë djekë edhe zgjedhjet, u të ti nuk pranojmë këtë kryeministër. To janë tre aksi kryesor opozitar. Ta që i përsa i përket pjesëve tjera, gjithë që cila nga partitë tona, ka i detë ndryshme biljes dhe ne pesë nuk është se mendojmë një loj për kodin zgjedhor. Por kodin zgjedhor ama është si të thush strumbullari i cili puqë agregon të gjithë faktorët opozitarë në këtë vend. Jo thjesht opozitarë, pa dhe faktorët progresistë. Në këtë mes ne jemi parti që kemi prej vite që i kërkojmë që të ndryshojmë këtë kodë zgjedhorë. Unë për vete kam qëjtë reakcionar të keqë. A ka ke partia demokratike njerës që mendojnë si ne, ose ndryshë plotë. Në më thënë, partia demokratike në këtë pikë nuk ka dhënë një qëndrim saj definitiv. Këtu prandaj edhe ne fillojmë e bëjmë në një platformë tonë. Kjo është një nga pikat për të cilat ne kemi një lloj debati në Partinë Demokratike. Kjo është teze hapur, s'ka për ta mqef njëri kur, kjo diskutohet për ditë në parlament, ne këtë ligj që është sot nuk e duhet. Por e gjitha kjo është një platform për një marveshe kushtetuse, kjo nuk është më të qështë për parlament, ne nga parlament e kemi dalë. Këtë mund të bëjë Zoti Rama, po do të bëjë ma do tjerët që janë të më brënda. Po unë besoj që s'ka për të bëjë gjë, me dhe i. Do të ishim shumë të lumë për sigur të bëndë, dorë për të qenë sinqerë. Realiteti është kjo, ne në këtë pikë ndryshojmë nga Partia Demokratike. Urojmë që edhe Partia Demokratike të vinë në këtë pikë për sa i përket kodit zgjedhor. Por ta thash për tre gjërat kryesore në të cilat kemi firmos, jemi këtu për të qëndruar besnik asaj firme që kemi vënë. Një, nuk hym me zotin Rama, dy që nuk hyet në zgjedhje dhe kjo të shumë vërtetumë, se s'ka ma s'ka për të në zgjedhje, që zgjedhje? Në zgjedhje të hynë të tjerët që kanë hytë të ne. Ne nuk hymë ma. Kjo punë, unë bëllë. Që që kjo është i pytje kota të hynë i zgjedhje, s'ka ma zgjedhje. Ku të hynë zgjedhje? Nga të hymë, ka pëngjere të hymë. Ne më bëllëm dhe me dëshirë këtë punë. Një, si që doli me dëshirë nga parlamenti, si që kemi firmos që me zotin Rama, kërë ministrë nuk ullim të negocionë. Këto e në tre pikat që na pujin me PD-n edhe me gjithë opozitën. Por sa i përket gjërave tjera, po ta shikoni, ne kemi disa zhvillime krejtë reja këtu, këtë mes që nuk janë ke marrëveshje dhe. Një për sa i përket çështjeve zgjedhore, që është më e rëndësishme i takon gjithë, kufizim mandatesh, që ato tjerët nuk e kanë dhe ne gjykojmë që posu kufizun mandatet, kjo do jetë një histori që përsëritet në Shqipëri. Sot, sigurisht që pas kufizim mandate kushtetuta jonë, opozita do ishe gati për të zgjedhje, Partia Socialiste dhe ishe gati për zgjedhë kryetarin e ri. Fatkeqësisht nuk e kena këtë fermo kushtetuese, edhe kemi këtë lloj diskutimi.